Në mbledhjen e shtambit të emergjencave në prefekturën e Durrësit, krerët e njësive vendore në Rangqarku dhe drejtuesit e institucioneve kryesore kanë diskutuar mbi problematikat që konstatohen në teren në këtë periudhë të vitit, për të evituar përsëritjen e situatave të ngjashme në vitet e kaluara. Drejtori i bordit të kullimit Ali Karaj ka deklaruar gjatë fjalës së tij se nga 67 kilometra që është i gjatë sistemi kullimit të ujrave të larta, është pastruar vetëm 19 kilometra. Ka 67 kilometra. Jam pastruar, dhe në këto moment që ne po flasim, vetëm 19 kilometra për rrethin e Durrësit. Dhe kjo e shpërndar. Në bashkinë e Durrësit, 10 kilometra. Në komunën Rrëshkull, 5 kilometra. Tani, në këtë periudhë që jemi, ne jemi vetëm për emergjencat të cilat ne jemi pasurduar dhe gjithë shokët e ditë, për ndërhyrje që bëhet vetëm në urdhën tuaj dhe urdhën e misë. Ndërhyrjet të tjera ne nuk bëjmë. Kemi dhënë një ekskavator, siç kemi biseduar, në hidrovor dhe një makinë, të cilat do shërbejnë për pastrimin e zgarës për momente që nuk e përballojmë dot me fuqi kotore, por kjo do jemi vitin tjetër. Në të njëjtën kohë, Karaj tha gjatë fjalës së tij se situata më e rënduar është në kanalin e ujrave të larta nga spitala në Porto Romano, ku duhet ndërhyrë për pastrimin e tij. Problematikën e këtyre kanaleve të ujrave të larta është spitala me gjatësi 5.5 km. Ka papastruar rreth 14 vjet. Problematikë mbetet ndërtimet në arginatur. Po ta shohësh të gjithë arginaturën, duke filluar, ka pas filluar gjyqi i spitalit, Dursak të vjetër më në, ku fillon të pastrimi kanalit dhe përfundon në ndërtim Porto Romano, këtë rrugë. Ky është jashtë funksion. Po thuaj se s'ka funksion fare. Dhe ai u që vjen gjithë nga kodra, mbush kanalin edhe kalon përsëri në dorë. Nuk ka rrjedhë të tillë. Ndërkohë, prefekti Roland Xhelilaj kërkoi nga të gjithë të pranishmit që pasi janë njohur dhe kanë diskutuar lidhur me problematikat që mbart me vete sezonin dimror, në mbledhjen e ardhshme të shtabit të emergjencave të vihet me propozime konkrete për zgjidhjet që duhet të ofrohen në teren. Xhelilaj nënvizoi si ndërhyrje primare ndërhyrjen te kanali i ujrave të larta te Kura e Dajlanit, si dhe në Shijak. Kërkoi jo vetëm ngritjen e problemit, por edhe mënyrën e zgjidhjes së tij, por edhe mbështetjen e problemit me domosdoshmërinë materiale dhe financiare për të realizuar. Të njohur me të gjitha këto argumenta, ne jemi në gjendje që të vendosim dhe të bëjmë ndërhyrje tamam. Nga pikat e para kur ne do ndërhyjmë, përveç asaj të rreth rrotullimit, kemi atë Çiakun. Qyteti i Durrësit dhe zonat periferike përmbyten sa herë karreshje shiu dhe shkak për këtë janë bërë ndërtimet pa leje të ngritura mbi kolektor, si dhe mos funksionimi si duhet i kanaleve të ujrave të larta.